Lënda e edukatës fizike në shkolla nga sot do të zhvillohet pa maska mbrojtëse. Kjo pas kërkesës e një grupi të madh prindërish të cilët vlerësojnë se e njëjta është e dëmshme për nxënësit. Kryetari i lëvizjes së prindërve stop mbajtjes së maskave në shkolla, Trajçe Petkovski, shprehet i kënaqur që u pranua kërkesa e tyre, por shton se e njëjta duhet të vlejë për të gjitha orët mësimore. Ne nuk kërkojmë shumë, kërkojmë vetëm të drejtë për zgjedhje, kush dolet i çojë fëmijët në shkolla me maska e kush të doj pa maska. И јас се надевам дека конеш не ке се вразумат и ке почат малку да размислуват во интерес на децата, а не во интерес на некои синивни таму игри кои да се, заради тоа што овде се работи за деца. Го убедува народот дека има многу болни деца помеѓу децата во училиштата. Направија скрининг, скринингот покажа дека има 0,8%. Не знам што повеќе им треба да како доказ сами на себе за да ги ухинат маските. Срамотно е ова што се случува, срамотни се овие одлуки кои што ги носат. Министри Арсимит Јетон Шаќири нук përzihet në vendimet e komisionit për smundjen ngjitëse. Në pyetjen se a duhet që nxënësit të ndjekin mësimin në klasa pa maska, thotë se këtë më së miri e din ekspertët shëndetësor. Për mua më shumë rëndësi ka që skriningu në përshkollat fillore të cilin u realizuan në qytetin e Shkupit, dha të dhëna që numri i fëmijëve ishte shumë i ulët në skriningun të cilin pati Ministria e Shëndetësisë. Ministria e Shëndetësisë e koordinuar me ministrin për me komisionin për sëmundjen ngjitëse, besoj që në momentin ku do të shohin të arsyeshme do të sjellin edhe atë masë të cilën do të jetë për leksim për nxënësit. Ndryshe komisioni për sëmundjen ngjitëse ka pasur takim javor ku është diskutuar mbi gjendjen epidemiologjike në vend, mirë po nuk është sjellë rekomandim për shfuqizimin e maskave në klasa.